Lindita Komani një si poete, por historia është një tjetër furë që i intrigon si njëri që kërkon të di nga vinë dhe ku shkojnë shqiptarët e saj të sotëm. Gjatë vitin 2016 ajo zbulon në bibliotekën e Vjenës një libër, Principata Shqipëri i Kaltopis, i botuar në gjuhën gjermane në vitin 1916. Lindita e ka përkthyer dhe sot e sjell për lexuesin. Po kërkoja për albanologun Milan Shuflaj dhe duke kërkuar gjeta një vepër me shumë vlera, studime ilero-shqiptare, pjesë së cilës është edhe studimi Principata Shqipëri, të cilin e shkëputa, dhe për arsye se mendova që ishte diçka që është ende aktuale për Shqipërinë dhe një vepër që mungonte, nuk ishte përkthyer akoma në Shqip, mora përsipër që ta përktheja edhe ta botoja vet. Principata Shqipëri si pjesë e një serie studime shiliro-shqiptare të asaj kohe, merret vetëm me ndikimin që Perandoria Austro-Hungareze kishte mbi Shqipërinë sa po shpallur e pavarur në vitet 1913-1914. Ka ndodhur standardizimi i gjuhës shqipe përmes komisisë letrare që po ashtu është iniciuar nga administrata asaj kohe austro-hungareze. Kështu që le të themi ndikimin atkohë i Austro-Hungarisë në Shqipëri ka qenë në niveleve shumë të larta. Dhe përgjithsisht ka pasur synimin e shtet formimit dhe të asaj që shqiptarët duhet ta njihnin veten, të njihnin gjuhën e tyre dhe ta shkruanin atë. Lindita Komani i është dashur mbi një vit për ta sjellë shqip dhe për ta pajisur me shënimet e nevojshme historike. Për nga përmbajtja, për shkak të çështjeve delikate që trajtohen, kërkonte një studim të mirëfillt dhe nga ana historike, pra njohje të rrethanave të personaliteteve, kërkonte edhe gjithashtu, mendoj unë, që ti kishte edhe shënime shoqëruese nga përkthyesja, në mënyrë që leximi të bëhej më i lehtë. Ky është aktiviteti i parë që Muzeu Historik Kombëtar prezanton në kuadër të kalendarit të përbashkët kulturor Shqipëri-Austri, që do të shtrihet gjatë gjithë vitit.